Përshëndetje. Sot jam këtu përballë jush për të mbajtur fjalën në emër të profesor Jamarbur Maltezit, i cili e ka të pamundur të jetë këtu mes nesh për shkak të sulmeve të padrejta që po i bëhen nga qeveria e Ramës. Pasi e ka kthyer Shqipërinë në një sultanet pa asnjë institucion të pavarur dhe ku edhe lejet e një magazine apo televizioni që zapton tokën e pronarëve dhe zhduk shkollat e firmos Edi Rama, tani po synojnë të kafshojnë në mas të gjërë të gjitha zonat e mbrojtura mjedisore. Pas një dëgjes publike, pas një relacion, pa proces konsultimi publik si që detyron legjislacioni shqiptar, Edi Rama do të ndryshoj ligjin, që kafshimet e reja të mos i ketë kaq haptas në dhunim të ligjit, sa që spaku i ti të bëj idiotin e dobishëm për të bërë si kur nuk she, nuk dëgjon e nuk kupton. Ka hyrë viti i 4, që kur Partia Demokratike ka depozituar kallëzime penale për kafshim të zonave të mbrojtura, për spak ka ikur në drejtim të paditur kur i del si dhunues ligji banditi Edi Rama. Partia Demokratike... Partia Demokratike tregoi në 2020-ën se si parku kombëtar i Dajtit ishte kthyer në gurorën e Gjoka Construction me bekimin e Edi Ramës. Spaku ka 4 vjet që nuk flet. Partia Demokratike tregoi në 2020-ën se si monumenti i natyrës Uji i Ftohtë në Tepelen u dëmtua dhe mu në breg të lumit në dhunim me ligjin e rezervuareve ujore u ndërtuan ndërtesa 6 katëshe dhe përsëri spaku i korruptuar nga Edi Rama nuk guxon të shprehet. Po mbushen 4 vjet pa përgjigje nga spak. Këta lolët e Edi Ramës duan të nashesin për heronj imaginar. Cili ka qenë qëndrimi Edi Ramës për zonat e mbrojtura? Për të kursyer milionat e George Soros, Edi Rama në 2015-ën lejoi që të shpohej për naftë brenda në zonën qendrore të zonës së mbrojtur në Nard. Milionat e George Soros ishin më të vlefshme se zona e mbrojtur mjedisore të Shqipërisë. Për disa miliona më shumë, Edi Rama dha lejen për impiante akuakulture brenda parkut kombëtar detar Sazan Karaburun. Edi Rama dhe sarajet e tij të Surrelit i kanë ndërtuar në një zonë që ishte pjesë e parkut kombëtar të Dajtit, në dhunim me ligjin. Ka 12 vjet në gjykatë çështja me mashtrimet e marrjes së tokave pjesë të parkut kombëtar Dajt, kinse me ligjin 7501. Gjykata administrative e Tiranës golon nga kjo histori korrupsioni e Edi Ramës me Angel Agency. Gjyqtari që nuk mbylli syt për paligjshmërin e shkarkuan me veting dhe ai tashmë e ka çuar çështjen në Strasburg. Çfarë ka ndodhur këto 3 vitet e fundit me zonat e mbrojtura? Nga jugu në veri janë kafshuar për interesat e Edi Ramës, janë kafshuar në dhunim të ligjit, por spak kos po ha. Ja 3 shëmbuj të freskët të 3 viteve të fundit. Zona e mbrojtur e Vilunit në Velipoj u grabit si plaçk lufte dhe Edi Rama e ktheu në katër ndërtimi për pëllumb gjokën, për kontributin e tij në vjedhjen e zgjedhjeve përmes kërcënimeve të banorëve. Peizazhi i mbrojtur i vijës breg liçenore të Pogradecit i është ndryshuar destinacioni dhe është në plan për të ndërtuar një lagje me ndërtesa 6 deri në 20 kate. Kjo duke shpërfillur banorët, mjedisorët dhe bileset dhe detyrimet që ka Shqipëria në kuadër të ruajtjes së liçenit si trashëgimi e UNESCO-s. Parku kombëtar i Butrintit u kafshua fillimisht për interesin e vilave dhe pallateve të Damian Gjiknurit, ndaj ju hoq gjiri i manastirit prej parku. Më pas u kafshua sërish dhe u vodh kepi i stilos për interes që të 600 vilave të Edi Ramës. Mos ja ka lënë gjë Kristaçi tokat Edi Ramës që i vjedh, me ndër spak burgos pronarët privat për kthimin e pronës së vet, ndërsa kur i vjedh Edi Rama tokat publike dhe i adhuron banditëve, spak ikën në drejtim të paditur. Këto janë këmbana alarmi për dëmtimet e zonave të mbrojtura për interes të një njeriu të vetëm. Këto janë këmbana alarmi se si nga një shtet ligjor me demokraci
në veprim, si që ishte Shqipria në 2012-ën, sot kemi një sultanat pa asnjë institucion të pavarur dhe ku drejtësia është kthyer në leck, ku fshin këpucët e premiera Edi Rama. Kjo ishte fjala që Zoti ja marr për Maltezi donte të mbante sot për ju. Faleminderit.